e tash lidhemi me Dr. Google. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. A e keni ndalë kerin makinën, se s'bën me vëzit të full. Pa pas sigurisht, sepse është problemi madh. Është. Si jeni, a jeni mirë sot? Mirë, edhe kënaqësi që t'jem pranë jush në televizionin TV, të vërtetën, domethënë TV. Të vërtetën, bash, ashtu e kemi edhe sloganin e portalit, lexoni të vërtetën në TV-n. Kur e pash logon, faktikisht më bëri shumë përshtypje, impresionim total. Okej, okay, faleminderit shumë. Kjo logo, si çdo logo tjetër që bën përshtypje, te dikush bën përshtypje tepër pozitive, te dikush jo dhe as pozitive, dhe se thonë çka janë këto. Ose ja, tek dikush bën më shumë, ose tek dikush bën më shumë përshtypje. Po, ashtu. Kryesorja mos me mbet indiferent. Pa, sigurisht, sepse si që dim, ne jemi qënje që jemi të pushtuar nga informacioni, po. Dhe kupto, do më thënë, jemi të prirur që të marim sa më shumë informacion, si që do kalim dhe tek Dr. Google, kryesisht ke po. Sektori shëndetësor. Diçka që nuk t'len indiferent fare, është edhe emri juj Novka, kisha me thonë, Dr. Google. A në të regoni, pse e keni emrin Dr. Google? Atëherë, si që dim pikërish duke pasu parashysh që jetojmë në vitin 2023 dhe teknologjia po. Gjithë një më tepër zhvillohet në mënyrë galopante, progresive, kuptohet domethënë që informacioni është i gjerë dhe i gjatë. Mm-hmm. Dhe si që dim, databaza më e madhe globale e informacionit, e IT-s, apo e çdo të dhënë tjetër, është Google. Po. Pra Google mund ta konsiderojmë si një mega server global, i cili është më i madhi aktualisht sot se sa YouTube, se sa Twitter, se sa LinkedIn, se sa TikTok etj. Dhe kuptohet që ka informacion nga më të ndryshmet për çdo lloj sfere që ne jetojmë. Po. Edhe tash ideja dhe aha. Po, vazhdani. Pikërisht ajo që aktualisht na intereson më tepër është fakti se në sektorin shëndetësor, sepse siç e dim pikërisht pra sektori shëndetësor, domethënë ky lloj profili është më i predominuari, domethënë për të gjetur informacione. Sepse çfarë bëjmë aktualisht fillimisht? Qytetarët ose pacientët përpara se të kenë një problem të vogël shëndetësor, menjëherë kanë frikë ose patologji ose frikë psikoneurotike që do drejtohen në mjekun real. Po. Pra në sistemin shëndetësor spitalor, dhe menjëherë ato gjejnë zgjidhjen më të kollajt, që është zgjidhja me Google. Pra në një telefon apo në një kompjuter, shikojnë edhe kërkojnë informacione për patologjinë dhe problemin që ka. Për shembull, le të marrim një rast dhe le të bëjmë krahasimet. Supozojmë se një pacient ka një dhimbje koke. Po. Dhe nëse kjo dhimbje koke vazhdon edhe është kronike, për shembull, mm-hmm. është e përsëritshme për një javë, për dy javë etj. Dhe nëse pikërisht ky pacient shkon në Google, po. Dhe pikërisht do shkruaj, kuptohet se Google është database që flitet në gjithë gjuhët e botës, kryesisht po. English, sepse English është international, dhe do shënoj emrin, do shënoj pikërisht problemin dhe patologjin dhimbjen e kokës, Google-i do të nxjerrë një grup informacionesh, një mori informacionesh nga të gjithë serverat e tjerë, po. Që do të thotë, kjo dhimbje koke mund të shkaktohet ose nga një ftofje, mm-hmm. ose nga një problematik ose për shkak të lodhjes, ose për shkak pikërisht pra të thjetjes gjatë natës në rastin e cervikalit, ose mund të shkojë pikërisht pra deri asaj që në këtë dhimbje koke kronike mund të ketë problem për shkak të vjen ekspozimi një mase tumorale në cerebral. Po. Dhe po të shikojmë ky pacient i cili kërkon në Dr. Google, përballet me informacione nga më të ndryshme, të cilët janë i përkas një bote të gjerë dhe gjatë dhe është pas zgjidhje. Dhe krahas problematikës që ka, këto informacione do t'i japin dhe atë që ne i themi stres psikologjik, ose stres psikoneurotik. I bojnë hipokondriak. Si që dim, po, mm-hmm. si që dim, stresi është sëmundja adicionale shtesë më madhe. Mm-hmm. Që do thot, stresi është pikërisht shkakton gjenerimin e hormonit të kortizolit në gjak. Mm-hmm. Dhe hormoni kortizolit në gjak është një hormon shumë dëm shkaktues. Po. Sepse stresi vetë mund të jetë faktor dhe kryesor i sëmundjeve të nga më të ndryshmet dhe pikërisht predominanca mund të jetë pikërisht shkaktar i sëmundjeve kardiovaskulare dhe sëmundjeve kancerogjene, siç e kemi djuar që stresi mund të shkaktojë dhe sëmundje kancerogjene. Pra, le të kthehemi te ky pacient që kërkon në Google. Shikon në Google, gjen informacione dhe vazhdon të stresohet. Po. Por çfarë bën në Google ky pacient? Duke pasur parasysh që për një kohë të gjatë ky nuk gjen zgjidhje. Po.
Atëherë kemi të bëjmë me një zvarritje të diagnozës së këtij pacienti. Kjo do thotë sa më shumë të zvarritet diagnoza të kërkuar në Google, aq më vështirë do jetë diagnostikimi nga miku real. Dhe kjo zvarritje e diagnozës mund të jetë edhe kosto shëndetësore e tij. Po. Mund të jetë, kuptohet, edhe kosto monetare, sepse një sëmundje sa më shumë agravon, aq më vështirë është për të diagnostikuar dhe aq më kushtueshme është për të diagnostikuar. Po. Pra, që do të themi, mjeku real, me një midis, diferenca midis një mjeku real dhe një mjeku virtual, në mjeku real duhet të drejtohemi në mënyrë imediate për çdo lloj problemi. Që të gjejmë zgjidhje sa më të shpejt, jo të zvarrisim diagnozën. Nuk jam kundër Dr. Google, sepse Dr. Google pikërisht pra ka informacione të sakta dhe ka disa faqe online të cilët janë mjaft të besueshme që quhen faqe mjekësore. Po. Në Google, nëse kemi një problem të caktuar edhe problemi zvarritet, nëse ne kërkojmë në Google dhe pikërisht ky problem vazhdon të zgjatet për një muaj, për dy muaj, atëherë pikërisht këtu është limiti kohor midis një doktor Google-i dhe doktorit real, i cili mund të jetë një kirurg, një mjek diagnostikues ose një mjek, domethënë një mjek imazhërist apo një kardiolog etj. Specializant. Pra që do të, pra në këtë rast themi që nëse për një apo dy muaj nuk kemi zgjidhje nga doktor Google, atëherë duhet drejtohemi në mjekun real, sepse çfarë ndodh për një diagnostik mjaft të lehtë, mund të zvarrisim pikërisht çështjen e problematikës ose patologjisë që kemi, dhe patologjia mund të jetë shumë më pas mund të jetë shumë invazive ose shumë e dëmshme. Në një rast tjetër që unë dua t'ja u them, përpara se të kalojmë tek disa faqe të besueshme për shikuesit, që ta kuptojnë se ku të kërkojnë. Po. Un kam njohur një mikun tim, një kolegun tim faktikisht, që u shfaqur një mas tumorale, pikërisht në gjendën e bështymis. Po. Që ne i themi adenom, adenom, ose mas tumorale benign, e mirë. E mirë, benigne. Duke pasë, po, benigne, benign. Duke pasur parasysh që ky filloi të kërkonte në Google, një po masa ishte në dimensione shumë të vogla. Po. Dhe pikërisht në Google ai shikonte që mund të ishte masë që mund të kurri apo të sfumohi me kalimin e kohës dhe kjo e la këtë të zvarritej. Por në anën tjetër, masa tumorale benign ose benigne kishte ritëm rritje të ulët zhvillimi. Pra fillonte dhe zmadhoi gradualisht për një kohë të gjatë. Pas disa muajsh apo dhe 2 apo 3 vjet masa ishte bërë aq e madhe, pra kishte zmadhuar, ishte zmadhuar në dimension, saqë kishte kapur dhe nerva facial. Po. Siç e dim fytyra e njerëzit përbëhet nga një matricë faciale. Pra ka nervat, janë degët e nervit facial për të ruajtur simetrinë e fytyrës. Po. Pra kjo masë e vogël nga një incizion i thjeshtë dhe i lehtë për t'u hequr, ishte bërë aq e madhe sa që incizioni i vogël nuk ishte më i nevojshëm, por zvarritja e diagnozës kishte të bënte me me shikimin e kësaj mase me skaner, me rezonancë magnetike, me monitorues facial, elektroda dhe më pas kirurgjia ishte vështirë. Pse ishte vështirë? Sepse risku kryesor është për të ruajtur nervin facial. Se nëse dëmtohet një nervi facial ose një nerv, s'funksionojnë shprehjet e fytyrës. Nuk janë të rikuperueshëm ose duan shumë vite pra që të bëhet të mundur rehabilitimi, pra kalon në palepsi permanente, deformacion simetrie i fytyrës. Prandaj u them dhe qytetarëve dhe shikuesve, u jap një mesazh sensibilizues. Doktor Google nuk është zgjidhje e problemeve shëndetësore, sepse doktor Google zvarrit problematikën, zvarrit sëmundjen. Mund t'ju konfuzioj. Dhe zvarritja e sëmundjes mund të shkaktoj. Mund t'i konfuzionoj edhe lexuesit me shumësinë e informacioneve edhe pa një lloj drejtimi të caktuar nëse nuk bazohen vetëm në faqet e besueshme. Që tha që do të përmendësh tash. Disa faqe të besueshme të cilët janë, si janë të besueshme këto faqe, sepse janë të rankuara të parat. Po. Që si... do të thotë, nëse ne kërkojmë për një patologji, për shumë headache, si që përmëndëm, pra dhimbje koke, atëherë faqa e parë që do dalë në Google është Healthline. Healthline. Po. Është kjo është international website që ka të gjithë informacionet e sakta. Çfarë informacione ka krahas kuriozitetet mjekësore apo problematikat me sëmundje? Kjo ka dhe diskutime apo diskurso midis mjekëve dhe pacientëve që kanë pasur pikërisht eksperiencat e tyre. Po. Pra, një bashkëbisedim si është trajtuar, si është zgjidhur etj etj. Një tjetër faqe shumë interesante është WebMD, Web Medical. Dhe vesh kam hynë atë faqe, që të kam hynë atë faqe, për ja filloj ka me vitet, i shënon vitet edhe pastaj problemin që e keni. Po.
Po, është e vërtetë sepse do regjistrohesh, do logohesh. Pra, janë faqe të besueshme, të cilët mund të gjesh zgjidhje 100% të sigurt. Por nëse zgjidhja nuk është e mundur, pra problemi vazhdon të zvarritet 1 apo 2 muaj, do thotë që doktor Google më nuk është funksional. Po. Që do thotë duhet drejtohesh më njëherë në mjekun spitalor, në mjekun real, pra në qendrën spitalore. Një tjetër problem i madh në doktor Google është sepse ka pacientë të cilët marrin medikamentet ose ilaçet jo me recetën e mjekut, por me recetën e doktor Google. Google, po. Që është kategorikisht e ndaluar që nga një mjek virtual të marrësh recetën e medikamenteve. Po. Por në aspektin tjetër, pra doktor Google ka edhe një tjetër deg mjaft interesante, që mund ta themi platforma online që është telemedicina ose telemjekësia, telehealth system. Po. Telemjekësia konsiderohet si një komunikim virtual midis një pacienti edhe një mjeku real. Pra nëpërmjet rrugës virtuale, nëpërmjet rrugës online, nëpërmjet internetit, nëpërmjet Google. Si realizohet me telemedicina? Një mjek pikërisht pra që mund të jetë mjek diagnostikues primar ose edhe kirurg i avancuar fillimisht për të bërë të mundur se çfarë problemi mund të ketë ky pacient me anë të telemedicinës, instalon një kamerë, gjithashtu edhe monitor pacientit tek pacienti. Po. Monitori pacientit është një pajisje mjekësore, e cila pikërisht monitoron vlerat jetike të pacientit, të cilët janë temperatura normale, pulsi, oksigjeni, vlera oksigjenit normal, po, vlera dioksidit karbonish, ritmi kardiak i zemrës, tensioni siç e thatë dhe pulsi, etj, etj. Me anë të monitorit të pacientit, i cili është instaluar tek pacienti, dhe një kamerë e cila ka dhe një sensor temperature, një mjek diagnostikues verifikon fillimisht se çfarë problemi mund të ketë. Por nëse problematikat janë shumë të agravuara, edhe telemjekësia nuk është zgjidhje. Po. Që do të thotë duhet të ndërtohet kufizimet e veta. Sistemi shëndetësor. Për shembull, le të marrim një rast problematik tjetër. Siç e dim, adenokarcinoma ose kanceri pankreasit është një ndër kancerat më të këqij, më të invaziv, e cila po të kurr popullsinë për një kohë shumë të shkurtër. Po. Një person i cili u shfaqet një mas tumorale në kokën e pankreasit, ky person fillimisht nuk ndjen gjë, vetëm se fillojnë pikërisht pra aspekte biologjike që të ndryshojnë, siç është rënja në peshë apo ngjyra pikërisht e syve apo ngjyra lëkurës fillon edhe merr një formë të ngjyrë bronzi, pra të verdhë, për shkak të bilirubinës. Për këto pacient nuk e shikojnë në aspektin primar se çfarë problemi mund të ketë. Por kur e shikojnë që ka shkuar deri në një far pike që duhet shkojnë në qendrën spitalore sepse nuk qëndrojnë dot në këmbë, atëherë konstatohet që ky kancer ka arritur kjo mas tumorale është metastazuar dhe shumë shpejt dhe është thyer në kancer. Po. Pra, mund të themi këtë, sëmundjet tumorale malinje janë sëmundjet të cilët janë të pashërueshme. Po. Por ekzistojnë dhe mënyra për disa organe të veçanta të cilët nuk janë inde të buta, që nëse kapet që në fillim, mund të mbahet në kontroll. Po. Sepse trupi është, në siç e dim, organizmi ynë ka të lezione qelizore të cilat janë të dobishme, pra qeliza kancerogjene. Por këto mbahen nga në kontroll nga sistemi imunitar, limfocitet, po, antikorpet, etj, etj. Po. Pra, edhe një herë, shëndeti është i çmuar. Dhe meqenëse është i çmuar, për çdo problematikë të vogël, drejtohuni tek mjeku real. Po. Sepse doktor Google do ju zvarrisë diagnozën dhe ka pacientë të cilët për shkak të doktor Google kanë shkuar deri aty që kanë humbur të jetën. Po. Do të thonë të kenë kujdes njerëzit nga ulumtimet që i bëjnë në Google, nga faqet që i bëjnë, të jenë faqe të besueshme, të shkojnë te doktori. Po. Sigurisht është sensibilizimi më i madh, sepse ajo që unë aktualisht u them këtyre pacientëve apo qytetarëve, sepse do ushtohet edhe stresi si sëmundje shtesë ndaj një sëmundje që kanë, dhe stresi më tepër e agravon dhe përkeqëson sëmundjen aktuale. Faleminderit shumë Ermand për gjitha këto këshilla, në vërtet shumë të nevojshme për shikues tonë që edhe mos mu shëndu në hipokondriak edhe mos mi vënu vizitën direkt te mjeku. Faleminderit shumë. Ishte një kënaqësi mjaft e madhe që isha pranë televizionit tuaj në Të Vërtet, TV. Okej, faleminderit, ditën e mirë. Ishte pra Ermand Mertenika apo Doktor Google si e quajtëm.